Kala e Beratit ngrihet madhështore mbi qytetin e 1-1 dritareve. Nga qendër historike, sot fortesa me kisha bizantine Rënoja Xhamish është kthyer magneti kryesor i turizmit. Në rrugët e Gurta gjen këtë fillim viti turist nga Azia apo Lindja e Mesme, që shijojnë ushqimet tradicionale, blejnë punimet artizanale dhe mësojnë histori. Më than miqtë e mi, erdha dhe pash. Provova gatime speciale Berati. Unë jetoj prej 6 muajsh në Shqipëri dhe njerëzit më pëlqejnë. I like the avash avash thing. We are from Syria actually. Jemi nga Siria, jetojmë në Tiranë, por është hera e parë që vim në Berat. Natyra është e mrekullueshme. Nuk e kemi të tillë në Lindjen e Mesme. Na pëlqen arkitektura, ushqimet, sidomos djathi. I think a lot of friends like they have been here so they recommend. Për Beratin dhe Shqipërinë dëgjuam nga miqtë tanë që na e rekomanduan. E pam në internet, në Instagram, qytetin e 1001 dritareve. Unë jam nga Tajvani, më tepër deri tani në Berat, më ka pëlqyer ushqimi. Në një nga cepat e kësaj fortese të madhe që ngrihet mbi lumin Osum, gjen çdo ditë nën Fatbardhën. Me peshën e viteve mbi supë, ajo punon me shtiza dhe na tregon se më të preferuarat mbeten çorapet e punuara me dorë. Të gjithë nga gjithë bota. I pëlqejnë punimet? I pëlqejnë. Qa kanë qef më shumë, qa pëlqejnë më shumë? Qorapet. Ju duken të veçanta? Nuk e di. I pëlqejnë, i marën. Kishte turista këto si, fundvit? Shumë. Fluksi turistëve në verë dhe për festat e fundvitit i bën operatorët turistik optimist për rritjen e numrit të tyre tani pas pandemisë. Shqiptar nga Kosova, nga Tirana, kemi nga Polonia që ka shumë turista, ka Izraeli, në çdo vend, italian, në çdo shtet. Berati është një ndër destinacionet më të reklamuara të Shqipërisë në botë. Turizmi këtu ka katër shtinë dhe këtë fillim viti nuk munguan të huaj dhe mira vizitor vendas.